Në hyrë të këti palat të mbrëmjën e të hënës është ekzekutuar me armë zjarë shtetë asit Jorgen Kurti, 26 vjeçtë, i cili ka gjetur vdegenje me një hershme, ndaj Kurtit janë qëlluar tre plumba, dërsa policia e mbritur në vëngjarje nisi me njëherë verifikimet për zbardhjen e autorve të dyshuar të njëjarjes. Ekzekutimi të rjutë është kryer në momentin që ishte duke u këthyër në banes, pasi kishtë dalë nga palestra, ndërsa autorët e kanë djekur nga kjo rrugë deri në shkallët e palatit, ku më pas kanë qëluar me breshëri automatiku, Kurti është goditur nga tre plumbat të cilët i shkaktuan vdekin e me një hershme, ndërsa në vendin e njëjarjes janë gjetur mbi 20 gëzhoja. Autorët e maskuar janë lerguar me shpejtsin nga vendin e njëjarjes me një makin Mercedes-Benz në gjyrgri. Policia ka sekwestruar kamerat e siguris ndërsa mësohet se ato nuk kanë dihmuar shumë për zbardjen e njëjarjes. Pista kryesore të cilën poheton policia është ajo e hakmarjes. Viktima ishte i dyshuari për vrasjen e agim arapit në durës në vitin 2017. Për këtë, policia ka bërë shoqerimin e disa personave familjar të arapit, ndërsa bashkëshortja e të ndjerit e kontaktuar nga radio-televizion i ora ka deklaruar se nuk ka lidhje me atentatin dhe 26 vjeqarit. Ajo e akuzon të Jurgen Kurtin si njën nga autorët e krimit, por atë e mori përsi për kujtim e konomi i cili u dënua me 5 vite burg. E kam suar në gjarjen për mes televizorit, unë kam kërkuar burgun, drejtësin, një ofdekjen e ti. Unë e kam akuzuar, por ja kisha lënë në dorë zotit pasi drejtësia dështoi që të bënd të drejtësi. Më morën në pyetje, por unë nuk digjë për vrasjen dhe tre fëmijët e mi jetoj në Italië. Viktima Jurgen Kurti është një personaj njohur pasi në prill të vitit 2016 u arestua për vrasjen e tatit, krim për të cilin fajtoru Shpal Daja i ti. Gjarja në fjallu u registrua në të njëtim palat ku e ekzekutua mbrëm 26 vjeçari.